Nuk është puna për mbrojtje, po i kam shokët shumë të mirë. Klevi i ka shok akoma më shumë se i ka shok të vjetër, ka nejtë në përburgje e njërën tjetrën, po dhe unë i kam shumë shok. Se dia duhet ja përmend. O, ju të çunat e shkollës, do më jepni leje t'ua përmend një herë emrat se kam qef i qifsha ro. Ha? Komentoni pak tu, a do më jepni leje t'i përmend një herë emrat se kam qef i qifsha ro. Gjithmonë kam dash, a, man t'ju them një herë. A, man t'ju them një herë. Po jo ju, jo, prit pyes ata vet. Prit të hap në avion se mos janë të më shkruajt këtu. O, Richard, e pas kam pas në avion, e Richard. E pas kam pas në avion, o Richard. Të shi e pas. O, ti që ke thënë bëj të fala. A, mana t'ju përmeni herë më për kush jeni, t'i them herë. Kam takuj. Po tash i është ardhë telefon, apo është? A, a jetë, është të shi kjo? Jo, jo, po pyes çunat vetë se më kanë shkruajt këtu bëj të fala për ty. Jam të pyet ata vetë. Mirë, mirë, ik. Hajde. O, nuk ka, s'ka përmenje, stop. O, çuna, ju që më keni shkrujt në WhatsApp, atje e ka marrë vesh, lali mesazhin, po leje mos i përmen. E keni të marrë mesazhin. Mbrama, mirë mbrama. Ore, po nuk kam ku t'iki i shifsha robt, edhe këtu ku jam unë, edhe këtu ku jam unë e ka shok Klevion ky, s'ka çaj bëj. E di që e ka këtu ku jam unë, se kur kam ardhur për herë të parë fare këtu unë, këtu, te ky veni ku jam tash sot aktualisht, e ka shok Klevion, se e du në të për zotin, e kanë respekt gjithë dhe më tha mu, e njof kështu kështu. Po e thash, patriot timin e kam, e kena shok të përbashkët, e kena çon të mirë. O vlla, thuj të na çoj numrin ai se ka ndru. Okej, okay, o Rich. Po. Ku je aty? Të pash në astir, thot, duke u qeth. Po në astir më shifni për ditë, mor burrë se i qitë robt, unë astir rri, në astir haj, në astir pi, në astir flej. Veç astiri ndi unë edhe lushtjen. Kur dal në astiri, vi në herë vërdall kot, rrotullohem në herë, shkoj në herë, në herë te plaza, si sot për shembull kur ka polica aty para, kthej direkt se jam pa rripa kështu me demek se kur iki për të los. Shkoj te plaza, dal prap jashtë. Dal prap jashtë, vi vërdall, rri në astir. Kur dal nga astiri, unë që marrin telefon ku je, them jam në Tiranë. Kur rri në astir, them jam në astir. A jam pajtu, se di e vllai, jam pajtu. Nuk e di. S'di asnjë gjë për këto muhabete. Iku çanta, mos ma kujtoni më tash jo, ju që po më thoni për çantën për zotin, mos më thoni më. Iku, avulloj në sekonda ik, mora i çantë tjetër dhurat, i pal atlete që do i maj aty foto profili do i ve atlete dhe i shirat. Marrë dhe i çika audiencë. Do të marr i palë atlete të Klevjës që ta kombinoj me xhupin e Aleksit, se e kam bërë atë xhupin e Aleksit, nuk ka pjellë motre diskuardi me heq nga moda. 2200 euro më tha zio e kam ble atëherë kur ja kam marr, i thash a ma jep, po mor tha mere. Ja mora, se heq më me vdekja tashi, ngusht me xhup në Ksamil. Diskuardin atletet. Për dhërmi lale. Për dhërmi lale. Isha burr isha lujta e çik te plaza. Pse e grise çantën? Po më tha Klevio pra grise se do t'jap unë një çantë tjetër. Po edhe mos më kishe dhënë prapë do e kisha heq varikarin, se s'ka mirë e ka. Edhe mos më kishe dhënë prapë do e kisha heq, po më tha do të bëj dhuratë një çantë tjetër. Stresi ishte te me çela. Beto. Thuj për Zotin. Por ju që e keni kara i qifsha rob mbi dhe që e keni budallej servil, po kujt kujt i bëm servilun? Kujt? Po normal që servile o rrotkari, servile ka lu servile, ça mos më bë servil? Hierarki është jeta i qifsha rob, e ke pati kur rri Big Mafia me mu? Big Mafia është ai zi ose Aureli. Më thot mu, o Lali, sa i mirë je, respekte, ça thuti? Se i qit motrën. A e kuptoni si është jeta i qifsha rob? Ça servil? Klevi atlete 20.000 euro, unë atlete 300 euro. Ça mos me bë servil? Ai çantën 10.000, unë 500, them inshallah t'ja marr. A e ke pa Big Mafia ti? Big Mafia atlete 30.000 lek, unë 300, i kam pas dhe unë 300. Kështu vjen puna. Big Mafia më thot mu je i madh, unë i them Klevit s'kam më të madh se ty. Klevi i thot për shembull, ku di unë Edi Ramës, të atij Donald Trumpit, të E ke parasysh, është hierarki, çfarë të bëj unë, t'i them, kujt i them? Në ça vendi je? Jam në... Sa të tregoj? Meri syze, po s'më shkojnë mua ato syze të besoj, por se kam kokën e madhe shumë, jam kokë madh. Se di më keni pa nga afër, po e kam kokën qia rob, si kokë... Si kokë të madhe, si të shtashin karlik. Ça thot njeri? O shpëtim, a kam drejtë shpëtim? Iku çanta 200 euro, plasi kari mu, do vi çanta tjetër 500 euro. do vi çanta tjetër 500 euro, me rob shpio, unë pys shpëtimi, kota kam drejtë, ajo shpëtimi s'di me shkrujt më duket. Shpëtimi është plaku Big Mafias, vetëm çoni moj. Po Noizi, po nuk ka Noizi stil me veshje në burë se i qitë robt. Pa më broski. Ha broja. Ça bo frika? Jam frika cakë? Ha? A jam frika cak? Jam live. Po, mbylloj çik zonën. Jam live. Po pse jam frika cak thu? Jo, jo, e kisha për muhabetin mbyllë çik zonën, mbyllë. Po, po unë po tregoj këtu ti thu mbyllë zonën. Qa, që unë mbyllë zonën. Jo, jo, i do të marr mbrapa, ku je? Nuk erdha, nuk erdha dot se u zgjova në orën 7 mas dite, të bëra i dush, mora i kafe. Mund ta mbyllësh një sekond zonën. A e di e burrë, e di se ça do më thush i qifsha rob. A nuk të kuptoj unë ty që që Mirë, mirë. që Mirë. ha se mylla, ha. Të kuptoj që në televizor mbrapa Edhe do me rob shtëpie, do ta jap një atlete ty një vet, ta kemi kujtim. Tash familjen do ta jap një. Po ku i shkoj media bro ma ditë e Greca, tha, po ta shoh me të. Po i është, e di çfarë fiksim xhiu është ajo, është ai rri aty, shef aty në TikTok edhe menohet për shembull thotë pse ky kështu i shef ato detajet, kot shia rob te çanta se ka shku me asnjërit i ka shku atij. Po pse është live tani ai? Por ishte live këtu me mua mër burr. U fut te dritarja apo kështu live i vet? Po te dritarja burr. Po çfarë tha Grise tha? Më tha, po sa ke ke ble çantën? I thash 200 euro. Okej, tha, do t'i jap 200 euro. Jo, s'du 200 euro, thash, më jepi çantën ato tuja, ti thash. Po çfarë thuaj i ka të shtrenjta çantat, 10000 euro. Po pra, po më tha kam i çantë, do ta jap i çanta, 4-500 euro. Oh, sa i mirë je, i thash. Atë du. Ja, mollë. Po sa veta kanë çanta si puna Po Mark, ku je o ba blok? Të keqe vllai juve. Ku je më vllai? Mirë. Mirë, Ta i ku po. çanta Lali. Marrë me trapi, mojmë tjetër. Po pra, është i mirë, ma bëri dhuratë çantën dhe i pala atlete bonus. Po kur do e marrësh o Grec, kur do e marrësh? I bie, unë tha, po i bie e burr tallkarit. Po ti aty e ke në Lushnjë, shkoj aty poshtë pallatit. e. Po jam Tiranë, jam Lushnjë. Po mirë edhe kur shkosh atje shkoj. I bie Thuaj vetë, lidha i bie çantë do shoku. Poshtë te dritarja. Do dhe marr pe palë syze, i të bëj rrugë i punë, të marr dhe i dy palë syze për çunat. O Mark, E, ma nisi çik numrin mu, se më ka ik ai numri mu dhe ta i shkruaj unë. Po. Po. Po, po, ja u mërzite. Ika, bofshi qef. Ik, Ik zemra, hajde, trujt zoti. Ti zot. Hajde. Ore, kur do vish? E, mo Grec, o Grec, e kape prime-in, hape lojën, hape. Nuk hap dot lojën. Nuk hap dot lojën o budall se nuk Sepse të jam blloku gifte ty. Po se jam pio sëme, jam i papa. Jam pio sot apo. Dhe ikim ane nga Greqia. Kur atë ikim, isha të menu unë. Isha sot është e ikte plaza. Ndjo të tregoj muhabet. Lujt, lujte? Pare i qifsha, robt, isha sot e plaza, lashje 1100 euro. Po kam njerin që më çan karin, a i ke parasysh to se po tregoj muhabet që isha të bë muhabet A i ka se të vari kari se E, po duam unë me ty, e po si s'kam qëllu në unë me ty me ne, me ne plas, me ne gjos le, unë ty, o shok, unë, a di qa tipi jam, sa të shof që ka pe 2-3 mi, më rofsh ti e praf, qis biletën. Po qa thu ti, e? Po. Po na nisja 200 euro, mo burqia rob. Isha karës. Ti filloj atë e vari kacë. Ah, lek dhe dritave. Gjoti o sheiko. Ah. Isha unë, tashi, ndoli policia aty para. Po nga që isha pa rrip, pa asnjë gjë, karin pjell, vi për te plaza, ishte policia, sa futesh te rrethi aty, Te shtesat e bashkia, po. Bravo, tre pol... Vonë, kur ishte me Kozakun, ja 10-12 Po, minuta. Zaku pra, ha, se hyne ti direkt komentove. Po, komentova që thash më jep 200 euro dhe Po, e ta- kishte ta thënë ngrit, muhabetin po. në çantën, shumë se dija. Se kisha pa, po më tha njëri tha që kishte thënë thuj Grecës të heqi çantën. I thash më jep 200 euro plasi kari, mu më mirë, të heq çantën sa të rrit zihe me ty. Edhe isha të ik për Shkodër, isha rrugës. Edhe se kisha pa fare, do të kisha hedhi foto unë këto karë, më thonin mu i çantën, i çantën se ka thënë Kleve i çantën. Ti e hodhe ka stile foton e? Po për kokë vllajt jore, po se dija fare se si kisha pa kështu. Ka sti unë se se i hodha sot. Unë i kam hedh fotot që para 10 ditësh. Edhe shoh unë çantën, ai ishte këtu në dritare të komentu Klevio, Klevio gang ose çfarë thoshte kështu me komente, po thash unë shne ky të komentoj te live, ja kupton. Hy unë shiko kështu koç si bën, tha se kur si shef. Hy unë të e pa 200 në hy ky që thash ja pranova. Ka thurë, të erdhin live? Por, por. Ka qenë të pas, unë doja me Atë, atë se ka zonë gjume, ka ku ta kam grecën dhe t'i them. E di çfarë doja me bë shik? E di çfarë. Prototip fare është ai Çfarë vërtet. doja me bë? Se Klevja nxefet shpejt, ka nerva. Edhe di çfarë doja me bë? Do dile këtu do thoja, po pse më thu kështu, valla ma ka ble Aleksi çantën ti thoshte Jo, Aleksi. se do, do të shanë të e burë, aq do Po e. jo, o plak, po jo me msha burr se unë e di që Aleksi, po pse si beson Aleksi jo pa, se ka shokë, janë shok të mirë, po do i thoshte kështu, do i thoja unë kot ma ka ble Aleksi, ti thoshte Aleksi ti ti e rrot kari, e di që e ka mu ke shkuja. Se i thotë, ai është budall. po pas ka qenë këtu te live, miku s'ke ma bluff, vari. Hajde, se po ato çontat janë kot pa lidhje, më unë si kam qef fare burr. No, se as unë se kisha qef kur e E pash, shkon kari më për e vek kështu rrish trem kot. po rrot kari, rrisë do të shaj o kar. Ta me do të shaj do të degeneroj e rrot kari. Ai- Po, po i kush unë do të Po them. ka, u the për çontat fake o kar, jo për origjinale. Ta kesh origjinale ja vlen, po ajo çonta fake s'bahet kështu, po bari kari. Uj po deshe. Ore kam për çontat fake, them nuk ma, ta kesh origjinale në pjesë son, ta kupton. Thuj po deshe, thuj që që e ka çantë vari karin ajo. Kush është çantë vari kar? Po jo më çontë e mirë është origjinalja, kurse ajo falso është vari lehtë po s'ma. Kjo vari kari, kjo lloj çante që u maka kështu. Po e grise me vërtet çontën ti e? Jo, me shaka. Po ti e- po ti e budalla, po ti thoshe bie bie çontën ti e të gris këtë. Pa e ma, po tall, kari ti e burri, plasi kari e ti për 200 euro se i shif për Po kaq. çfarë modeli është ai hapi është si është ajo çonta ashtu. Rob shtëpi është e ik gjatë ta them. E ndrroj muhabetin se iku tha. Ai ja vë çana e burr Ramon, çfarë ti bësh aty? Jo çane, po dhe të ka. Ai, po, nuk e shane, po le- ai lëviz dhe me bin. bin. Aman men, o shik, tregoj, a tregoj muhabet që kena bë privat. Ha. Aman men kur ishte zëni herti me Klevio, që ka marrë telefonin që donte me të kapti me të hedh në erë, që i thash unë, ama lerë. Jo, e mund pa të mora dy çuna, ti jam thënë. Tha mu, tha o vlla, tha ku e ke shtëpinë, tha, ku e ke shtëpinë, tha mu, tha se do të vëm tritol, tha mu. Po i thash unë ti shko ve, o vlla, i thash unë mos pyeti, po pyeti, thash unë vaj lesht. Jo, tha pastaj ti je djalë i mirë, tha, kupton, ti je djalë Durrësi, tha, ti je djalë, a kupton, je djalë i mirë, tha, ti me ne, ty ne nuk bëjmë gjë me ty, tha, kupton, po mos mos bë gabime kështu ashtu, a kupton. Ikër, thash larg qof, po ik me gjithë ato tritola. Ik më Kur e vlla. mori Klevio telefon që i thash unë, ama në për zotin se s'është çuni keq s'bën kështu. Ore tha unë kam Vlla, blerë ai për ju privat, kap tha me vari mua. karin. A diku, po, a diku u kap me mua që Stambollere. Ai atëherë u kap Stamboll kur pata shku që kisha audiencë, a kupton që atëherë pra audiencë i gjunta ai njerëzit. A tha he çe se ç'është një sheik tha që del atë tha që atëherë pastaj filloi edhe më shajti muaj. Jo, ja, ja, po Klevja i përmend njerëzit shumë o plak se. Është stratega i Klevja përmend njerëzit shumë i ngasmuar, burra, e kupton. Tashi, a të bën dalësh ti tashi këtu të flasësh për plakën time? A bën kur e shtar njerëzit, ai plas kari? Se s'njeh. Po dalësh ti të flasësh për shembull i emër që e njohin njerëzit, o budallas. E, e man mendi se ka ardhur kleve deri këtu apo vari karin. Del tashi do të përmeni, do foli ai për do kapi majën, ajkën, a kupton? Edhe man, Unë e kam unë me atë, vlla, mon, hik me gjithë atë larg po jo, aty. jo, po tashi për çantë, për çfarë thu kështu ti, se kuptova, çka ka çanta që thuhet çantë Po vari. intrige. As për atë çantën fake, se s'ja vlen me marr 200 euro çantë fake, pak të marr origjinale. Pa ato janë fix, vlla, si fake, si origjinale janë njësoj, me si motre. Thuj, thuj po të çantë vari kari. Po unë se ngacmoj atë, se unë shkoj me shku të kështu, o vlla, se unë merrem me atë, po. Fol, fol, është Ta i nxjerr bara, nuk ta nuk ta nxjerr bara qeran me atë. Po mirë, po si the herë, mu s'pëlqejnë fare ato çantat ashtu, janë si vari. Pëlqen o vlla. Po jo më nuk më pëlqen, thash mua vlla, tash tjetër ti pëlqen, mua s'pëlqen vlla. Unë edhe më ma fal nuk e du. Ora, S'e du dakor, vlla. nuk pëlqejnë. Nuk pëlqejnë, jemi në rregull, s'ka ndonjë gjë. Po për çfarë thu janë vari kari, se se kuptoj. Po mirë pse Klevio i ka shpik ato çontat si i qive motrën. Po vlla, është, është unë kam iPhone të bardh. Do me na fut sherr me Klevion ti e, intrigant, do intrig Po lushnje. qa sherre me të futën ti do të marrin telefonin, Jo, do vlla, të se thosh, fillon e "Lali, po çfarë do fal." marr. Po i ka ka ç'do të marrin telefon më ç'pun kam unë me atë. Do të I marrin telefon, do i thosh o Lali më fal. Dilem do Çfarë i ti them falë, ç'pun kam unë me atë më shoku. Ka tipi është ky. Dilem Je bëj mirë ti video apo si thot. mirë? Dilem Sa po dilem bëj video thot, të them fal, do dalësh i do bësh video, aq kaq e ke Po kaq. çka thu më shoku ç'pun kam unë me atë, larg qoftë, ikre me gjithë atë. Oh, me ka me Jo ba me los. lë hap. Pastaj Ora, do unë- ikësh. Pastaj edhe kur të marroj arresti s'ka pjellë motor që të bie më Shqipëri, ti thua jam arrest shtëpi. Ja, jo, tamam. Ja më burr. Oh, meka, ose iko. Edhe kur shkova me marr këtë çantën që thu ti, që thu, ore, mu s'pëlqente si model, se mu dukte e madhe, ke pati si majun çantën. Se se majte, sa majte i byth, ha? Kur e, jo, jo, kur e vura, Maj, maj. jo pak, jo pak. Pa edhe njerëzit që janë për të nxjerrë syt më rëfshi çdo video që ishte ti hiq çontën, mos dil me çont, Jo nuk e pak, harroj. jo pak, ej. Edhe kur shkova më thoshte ky shoku mere mere, po iki thashëm por se si maj do, a mere mere. E vura kështu, po moment që e vura ishte e rehatshme, me rob shtëpi kështu e rehatshme, ndjehej mirë, thashëm bjere, sa bën? Unë me timin isha kështu 30 35 mijë lekë. Kur tha ai 200, E ka marrë për sedër, mos me të rrejt kotësh e ik. Ja qifsha rob të rrejt, e ka marrë për sedër kur tha 200. Të qa mi thënë, jo po s'po më pëlqen, jo po... 200 i thash, po, thë. Aha. Po me bluzën i thash me gjithë bluzën sa bëjnë kështu karin pjellë, s'po s'po dija ç'a me thënë. E mora për sedër 200 euro. Fute klevin, ku me futë valla? Ka janë ato, qa markë është Hermese? Hermes, po. Ku më kërkon Po sa klevin? bori- S'po marr vesh, Po më. sa bo origjinale 15.000 euro me vërte? Po, 10500 edhe 15000. Ka thu tire. Ku kërkon klevin, valla? Po le më çfarë thonë ata të kërkon kleve, po erdhi pra jera, ja mbylli muhabetin, grisë tha. S'vje moj. I shefa, i shefa, i shefa, i se... Po shefa i se në TikTok rrje, po shef video kështu. Po sa kam qesh prom kur tha, ndalin ato tha që më shajnë, kështu tha shoh ato video tha që më shajnë. Tu qesh me lot. Por është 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 i modhe burr. Leshe i mos Po bëj mu shumë. pëlqen, mu pëlqen ai se kur flet kështu, i herë flet seriozisht, ai herë qesh, i herë ma serio, Po le, seriozitetit. po le tash i e burr se s'është, s'jam muhabete këto për të bërë që vjen për qesh kur çajin roptën, por se ngjan keq. Are o intrige. Dhe unë e kam bërë tjetër ky tjetër. Po shoku më na fut në sherr me njerëz dere. Nga lushnja pra si qive rob. Vetëm ai doli gangster nga Lushnja. Po qa thua o rrot kari, qa thua o vari kars. Si vetëm ai lushnjar të qinë rob do kar. Mos më shif muti e rrot kari. Edhe thu s'ka. Se mirë e kaj në njëra anë, shifni mu ju kara, thoni ja se lushnja, lushnja. O të qinë rob lushnja, ka më të fortë në Shqipëri o rrot kari. Nuk po të them që ja qinë motrën në Shqipëri, mos nga, ka dhe në lushnje nga më të fortit, jo më të Po pra, fortit. lushnjarët janë këtu, gjo këtu. Lushnjarët Ha, ha. nuk është se është kur i thu që janë të fortë, a kupton gja keq çdo vend, janë njerëz të mirë, a kupton, rrim shohim punët e veta, po i rem qaf çdo Ata vend. Janë njerëz të mirë o kar. Çdo vend o shokun, çdo vend nuk ka lidhje. Po ka pra lidhje, si s'ka. O plak, leje ça ngjon ti se s'du me përmend emra tash këto emra që kanë dalë tash Shoku. këto qytetet. O plak, i ke futu herë, po ta zej. O çuna na falni, se ndoshta s'kam informacion, po e them pa të keq, nëse prekin ju kërkoj falje 100 herë. Futu në YouTube, për shembull kërkoju një gangster na Laçi, ore ka gangsterra, sa dush, janë gjithë çunat karderra me kohën sot. Po po them, me hy në YouTube, unë s'kam pa dalin e i vrasës për shembull si Laertin Lushnja, a kupton ose si X-i, na falni se po përmendim emra, nëse si janë për ne këto tema, varikari. A kupton çfarë du të them? Po, Ka po. Elbasani, ka Vlora, du të them që o plak, Fieri, tjetri, Kuçi, Tropoja, Berati, ku di gjë unë, a ke parasysh? A, po, është Visi, po, po, po. Ike shoku mos na hap probleme me njerëz, mos rritur fol për tema, tjerë. ju kërkoj falje, nuk e Ike vlla mos përmendim njerëz këtu nëpër live e qia motrës se më na ika mon. Rri vlla se s'kena ne të lashë më marr me njerëz të burri. Kena Po edhe qa me tjera. lashë se i qive, ro, fillove ti se s'po themi në gjë, po bëni muhabet kot. Po du të them që thutin Lushnje, ku dole gangsterë, në Lushnje të qinë rob, do karë, mos e merr Po kështu. ka pra gangsterë, o kar, kush tha që s'ka? Po ti pra Çdo the- vend ka gangstera, në çdo vend, çdo vend, jo vetëm Lushnje. Okej. Çdo vend ka gangstera, në gjithë Shqipërinë. Siri ka. Që grece është e mërëshi. Pa dhe në fier ke gangstera o grec. Para, Grece. Ngelen gangsterët ngojnë ne të dyve se i shive motrën. Hajde, Ja, a do folim për ne TikTok ne për ne Po bra, atë po them edhe unë, vlla, le, ti lem gangsterat, ç'punë kena ne me ata, vlla, le ata se ata janë nëpër burgje, janë për jashtë. Kush e ka famën në dorë për momentin? Kush janë më të fam... Kush qytet është më i famshëm në Shqipëri për momentin? Komentoni dhe ju live-i, edhe Për momentin, për momentin që ka thyer rekord është Lushnja. Ah! Pa ka thyer vlla, ata e din gjithë, o shoku, e ka thyer Klevio. Po përse është Klevio? Nda luna ti pafe ma i gjallë. Jo, mirë, tash audienca. Tash, Varet edhe si e manë punë. Se kë ka Elbasanit famshëm? Kush është në i famshëm TikTok? Personazh. Tirana, po kë ka?